Pika 3 e rendit të ditës e cila citon të një vendim të këshillit të ministrave për ndryshimin e ndarjeve nga rajone në Lagje në bashkitë të vendit, ka ngjallur reagime në mbledhjen e radhës së këshillit të bashkisë së Shkodrës. Koshilltari Mustafa Lici ka ngritur një shqetësim për emrat që përfaqësojnë disa lagje në qytet. Ky qytet është i ndjeshur, mos ia çon Gjonin Nova Kristi, edhe Zefin Kiras në për rrugë atje. Gjonin çohet e Gjoni, Zefin çohet e Zefi. Morë vesh se ky qytet është i ndjeshur nga komunitetet fetare. Po i ke rështu rrugë, si keni pas dëshirat, si mas partneritetit që jo keni dëshiru. Shifni mirë ju, sepse nuk janë të moralshme, se do t'ju denojmë vot në tardhmen. Morë vesh, ka së përëthe. Por reagimet kanë qënë ndryshe nga këshilltarët e djath. Ne kemi pas në qytetin e Shkodrës 5 rajone, rajoni nr. 1, rajoni nr. 2, rajoni nr. 3, 4, 5. Sot, këshilli vendos, në qovë se vëdhën këshilltarët, në bas ligjit që mos të ketë rajonin një për Lagja një. Asnjëherë nuk preket asnjë emër, as i Dalçinit, as i Perashit, as i Lagjës tjetër. Pra fjala rajon zëvendësohet me fjalën Lagjë dhe kaq. Tu nuk ka çështje personale, me rremën e kam, nuk ka çështje personale këtu. Personale? Unë se kam vendosur unë kur janë bërë ata dy. Lutem, mos ndërprej këtu. Nuk ka personale kjo. Aty ka kanë një komision i përgjithshëm, ka kanë një rrugë, një diskutim shumë i gjan. Edhe të gjithë njerëzit e kanë aprovu atë që është bën. Prandaj këtu nuk ka çështje personale, mund vje keq shumë. Megjithatë, pavarësisht diskutimeve, pas më shumë se 30 minutash pushim, Këshilli i Bashkisë Shkodër ka kaluar një pikë të tillë, duke hapur rrugë edhe zbatimit vendimit të Këshillit të Ministrave.